Sa do doja si diku, veç një qaste ishe gjatë, për qa poja me didun, e të them ma bën halal. Sa do doja si diku, veç një qaste ishe gjatë, për qa poja me didun, e të them ma bën halal. Sa herë të shpërngur, që mu zoti me mozor, shumë dajteje nga kam gabu. Sa herë të shpërngur, që mu zoti me mozor, shumë dajteje nga kam gabu. Më faloj në të lutë, më falë, sa e pranon me fjalë. Më falë, sa e vërtita, më falë, atë nuk dita, më falë, jinon të lutem, më falë. Më falë, jinon të lutem, më falë. Më falë, sa e pranon me fjalë. Më falë, sa e vërtita, më falë, atë nuk dita, më falë, jinon të lutem, më falë. Tash është koha për komedi, humor, si dush thuaj dhe quaje. E merë fjallën, s'kam që të foli, për hasbiterën, kjo le të folë për vejtë, tash kjo ide ato se si i shprejë. Allah i ndero. Selam aleikum vllazim. Ju përshëndes për të mërësisht gjithë të pranishmit, duke filluar nga shkronja në. Përshëndes Naserin dhe jam për herë këtë tasëm, vazhdojmë prapë me shkronjën në. E përshëndes Nehatin dhe ja urim këtë tasëm dhe vazhdojmë me shkronjën i. E përshëndes Idrizin, ku shkoj Idrizin me shpak? Ku Allah, Idrizin farë se pa më dogër shpak shumë i lumë të radim. E përshëndes Idrizin, i cili vllazni pinë helikopterët i këto që në disponim. Përshëndes anën time të gjatë dhe anën e majtë dhe anën për para dhe anën për mas. Përshëndes hoxhallarë shumë të nderuar që na kanë nderuar në ardhën e tyre. Përshëndes miqasin komplet që kanë ardhur nga na kanë nderuar. Përshëndes pleqët tanë që i dua shumë. Përshëndes fëmijët tanë që janë ardhmëria jonë e hajrit inshallah. Përshëndes kamerat 1, 2. Përshëndes vllaznit. Përshëndes Ibrën që e kemi special të ty që në zezë me telefon. Përshëndes kamarierët. Shembullaj që i ka durë që kështu, edhe atë që i ka durë për masë. Përshëndes edhe qatë djarin që në fund, që me kanë i e vla, që ka puna të shlemenit. Përshëndes edhe djarin e pronarit për masë, restorantit Hervi. Përshëndes edhe djarin me bluzën me shkronja. Përshëndes keq ka janë me katlëke, i përshëndes keq ka keq me mjekër që ka janë i përshëndes. I përshëndes edhe ato pa mjekër nuk diskutohet, që dashni dhe respekt për ketë, e normalisht përshëndes, kanë me përshëndes DJ-në, përshëndes përshëndesisht vllavin atje, me kapuç bardh, ketë me kapuç që janë i përshëndes. I përshëndes ato që janë me kravatë special, i përshëndes ketë pasanikët, i përshëndes edhe fukarat, sa problemat. I përshëndes ketë ato që janë martum, ato që janë martum nuk i përshëndes. Ato në të më tirin darësën i përshëndeti lajkë shumë. E përshëndes edhe Muharremi special, vlojnë tonë, përshëndes profesorët, arsimtorët, doktorët, edhe normalisht në fund e përshëndes vetin tem që e dua shumë, e unë jam ai Hazbitera. Ati ku ashtë Hazbitera,
ati përpara është kamera, e shpresojmë që ka dhe atmosfera. Faleminderit. Çka me fol, çka me nis? Puna më nxerr. Muhabet jo që te kjo dajaki. Me thonë drejtë vëllazni, edhe unë fillim ku pas këtë mendime më ndrova mendimet. Se po të shtishin me ndru jeta, me sprova, me thene. Në fillim jam thonë shumë ekstrem, ama tash jam bo shumë i butë. Kur qish më konë mesatarë. Edhe njeri vizit të thëjna që vëllav jam shkur të shqip, kështu për sonë të ti bash milioner. Rafsh 1 milion gajle probleme ka në të shtu. Edhe ndash me vit vëllav jam, goja zë të herën, ndash me pas jetë lumë të dush më tut për grujës. Qashtu ka koha edhe zamani. Unë për veti, me grujën teme këna qenë marveshe shumë të bukur, unë një mëj milo ateshat, a jam një mënë me bo bukur edhe s'kina probleme ishë kur zonësh. Atë mënë. Në fillim, kur lipsha nuse, keshtu me ka martu të lip nuse me kushte. Funda është burë, se po lipi kushte, shumë da po lipi kushte heq. E qeta një nuse, a më dhana e nuse e ka një kushte. Ta është farë kushte, ta vesh një kushte, po ta është po një kushte. Edhe ma më shumë një kushte, pe duraj, një kushte. Kur u takum, ta është farë kushte kje motër, ta unë du mi pas drejtat e barabartë me ti. U prej kam vlasniste, gratë tona s'dim barabartë. 82% i vorin 2 kg një 18 ku zë heq. Tash s'munësh mi pas drejtat e barabarta. Pse s'munësh? Tash kur partohesh me mu, që shka me thirë gratë e këshive? Te na hazbica. Tash unë jam hazbija të veçarica për mas, kur drejtat e barabarta që që pas? Qashtu me një rast, një vajzë tash, apo me ta shutim sitin të shorenit, tash e më përqes një vajzë e mi dhe familje mi, tash s'ka shansa, pse? Ta e kam babën shahist njohë. Tash që ka lidhe që e ki babën shahist. Ta babën e kam shahist edhe përvem sa budal me ndru kralicën për kali. Është unë e kalja, në rinati se ma vonin një fora, se nga shkupit në rinati me nga bo fora, ta shumë e pata mendim dryshe për t'i qëfar mendimi, ta shumë më bashku, unë e t'i ishtë një bo milka qokolatu. Qish ashtu, ta shumë qokolatu t'ja e lopa në foto. Kështu që deri sa dur kismeti, alhamdulillah, e shtashëm të një ditë nuse. Inshallah, Allah e marton me ditë nuse kete vëllazni. Po vëjnë një që përduhet që në rauqet me përmu vla, që t'jo matematika këtë. Nese, ki qëzim shpresem i kështu një tu, va? Dhe da të mimi vesh, që ka formi, këto. Muhabetet e burra dhe s'ban me dole të gratë, një tu vetë. Për dryshe, ta të rëvejnë rast interesant, ish paskon njoni kish pas dosh me pas gjella të shpia, veç u mallin e fshatit. Se na në shku për që nga bo qaq, građona të mdoj që kitë, asfalt edhe këtë pluhunin nga bo. Edhe njoni kish pas dosh, gjela, thot kam të shkini pas do gjela të shpia me një pak me kukurim, na i them, shkon të një katunar, një fshatarë, thot sa pare, 2 gjela, thot qika shpare. Thot a me në gjelat njërë, thot gjela, ka e ma kikia. I merë këtë shpia hungjët, kur bje me flip gjithë natës në fnesë, këto gjela tu për planë në mërveti, tu po të sopa kaqore në mërveti, tu po kikiriku, kekaruku, tu po natën, ditën, hish panorë. Morën për lone, morë Coca-Cola, morë ku di shka. Ki dhe vla shka ma punë, të s'kana në gjela, që tu, i ka mesën sa vla shka ta i zotni e gjeleve të të vla, va mi tu këto gjelet, ha? Se mi tu? Të shumë për vla, kam qek me një gjelet të shpia, ma e gjela to, copa kaqore morën, natën me kikiriku, ditën kikiriku, nësët kikiriku, që herë të? Dhe të vla, falë, i kam edhe 2 gjela qertë, meri që të di. Dhe të i kisa kanë putë. Kur i me këto gjela ti që të kotes të shpia, be me fletu as një zasë një, to hiq nuk përfolit. As kikiriku, as kokoko, këto së mos me pas gjela, hiq dolla, ma mirë këtë fe e këtë, do të në ku morë gjela me pas, mos me pas gjela, kap gjela, shkon të i zotnije i gjela, dhe thot, po i këdhe dhe këto, pse, thot, po s'po bëjnë kur gjotë, po hiq, as kur as kikiriku, as sabah, as natën, dhe të rëllo, thot, valla që si mesatar që ka politë ku me ma vesh sabah e dhe ma dhe njerë, thot, s'kam, thot, po të i këdhe, shka me mo, po thot, ta ma kalzon, ma nënë e këtive qka punë, Allah, pëse janë të ti gjelat në fillim, copa kaqoro, banë, e në stop si raqin. Thot ato gjelat, të pa, janë vlasën, bash vlasën. Ato copa kaqoro në banë. Po këto ti gjelat e putë, këto ti gjelat e putë, thot bazënakja. Ka Allah, hajë se fatë, naqën. Por shka Allah, hajtona me hoqën që bazënaki, dashnia bazënaki nuk përshkruhet, veç përjetohet.
Na shqiptarë t'jena pak se mini vesh, ha? Ishtë pas kom t'i shurë, dha, asnjani s'kish një, edhe tu t'i peshkatari shqiptarë. Edhe ki i thot tjetëri thot. A për peshk ju të shkua? Ki thot, jo, jam të shku për peshk. Ki i thot, aha, unë minova që ju të shku për peshk. A problem. Ose, në me shkurt, na shqiptar t'ina mor vesh që kur mos më mor vesh. Kjo ma vesh e unë, edhe ma kur s'kena mor vesh iq. Ishtë pas kanë Luani edhe Biki, e të një kao Bika, qishë të një? Biku da. Edhe tu nejten Luani me Biki, cingër telefoni ban. Luani thot valan falë shkova se tiri gruja. Edhe Biki t'i kthejt Luani t'a ban e zip. Po thot qfar Luani e ti me zven maneve. Po Luani ti thon vetë me cërtë gruja ta marrë telefon dhe mine shkejtë shpia. Po mu s'guzon as me cigru grejme. Unë kur du shkejtë shpia, unë kur du ktheja të shpia, Bik jam, thot ti Luan. Edhe Luani keshe ta, o, mare Bik. Tha ti kur do shkon të shpia se ki grujë lopë, unë e kam Luanesh të shpia, Allah. Njoni tha hasbja, kite një ilash për si, thash. E kam një ilash për si shumë i forto, ha? Tha Shargarepa. Edhe i ki për si forto dhe qitë. Tha, ka argument për këtem? Argument? Tha, ki pa dhe një lepër me syzën e herë, Allah. Jo, tha, hasha Garepa për si vatë mirë. Kesh një du qanë me ble batak, tha, ki batak? Tha, qëfar batak i ta? Batak Gjermania, batak Italie. Tha, bërë Allah, qëfar dush, mu s'ka me forma ato, atë Gjermanisht, atë Italisht. Bërë qëfar dush, qëfar t'vish e mirë, zefte. Një rast interesant, njoni dhe në gjyq, se e kishë mitë grujë. 7 herë kishë ra me që kishë grujës. Kur del në gjyq, i gati thot i pandevë gyën e kam, ki qojtë kam ati salla fut në shafir që ka qërinë, si të kasanër ati. Thot, përse e godit e shgruan me 7 herë që kiqë. Kur e përmejnë që kiqin, njoni për publik qojtë, i thot këtina që e kam i shgruan. Ti s'pas ke pos ftir, ti s'pas ke pos zemër, ti s'ka ne kon njeri, ti s'ka ne kon kojshi, ti ka ne kon tamaqar, ti ka ne kon rëndë, ti ka ne kon qka mos, ti s'ka kon për vlazni, ti s'ka kon për kojshi. Në që ka si thot, falë thot zot një, thot, e ki di shka grujë që kam mitë, ja me që po kësi pin publik shqypa lidi. Thot, jo, thot, grujë se kam kurgjon, thot, këte e kam bash kojshi. Thot, qka më punë, thot, pëse pa e kurgjon një shka qënë ty? Thot, qysh me s'pa kurgju? Thot, 3-4 herë e kam një qekici, ka fos kam qekici. A gjeme qekici kam një grujë. Ure, thot, Luka. Thot, pëse be buri dheot e mite grujën mas 15 vjetëve. 15 vjetë të kepiti kimi të grujë. Thot, o vlave, si shqiptarve të i lanë punë zhak, ha sot, ha nesër, jam ma 15 vjetë. E që ashtu, duke pas parasysh se në të sotit Facebook janë mod, që ashtu, haqji baba ma të Facebook, pan ma bet nërë si burë, pan u burë, gjëje haqji, gjëje ta, gjëje këta, pan të vërë. Thash, haqji, thash, vjen kesh, thash, 80 vjetë kime vdek edhe kur se mora vesh nga Facebooki. A që shkam tha haqjia. Një me unë haqjia kur se mora vesh nga Facebooki, vesh edhe ju të rritë kur s'kini me mora vesh nga benzia. Nada për me qështu, na Facebookin, ata Facebookin së din, vesh na benzin kur se dina. Tha, njoni, po shqitë këtë kokat modës për mu bëjnë meqën për një me. Kur shkën njoni, tha, qka e këto, tha kokat modës. Që shkën tha 3 kokat modës, 150 euro. Me bë një hangre këto kokët e modës, mrena javës 3 copa, do t'i marrë shumë i meqën. Mave shqiptarët na kena nevojë, do si koka. Si koka këtë kena nevojë. Edhe, do t'bërmi, mas jo puna për meqën, do t'bërmi 150 euro. E hani kokë, tu shku ka shpia, do 3 kokat modës, 150 euro. Po una i smund jam, a qëra të lartë t'i kam. Shka po në eme, që shë hamë në thorën, pa e pas ka mashtru muë, po unë e 7 mund të muë me që 3 kokat modës, unë e kësha bledi këtë dhe moda, 5 miliardë dhe i kësha pasat, i dhe koka, 300 koka, tak, te, taj të shpia, tak, në të zot një zot, a mi dhash të koka, 3 koka në shëbëzdërë, zot po. Zot po mu e meqëm, zot po. Zot po që pas ka mashtru mu, zot 3 kokat modës me 50 dinari kile moda, zot mimi koka i qenë. Thot, mare vëlla, shef, një kokë ki hongër se i me që një bo. Nuk kur t'ja është ato dhja, ti e mama me që një jo, ti me zbrullë la mja. E përkëzoj edhe njerë,
dasmori që ka bo dasmën pa muzike pa alkohol, të tregoj në tishtosa për alkoholiqartë. E ka piti kush birën këtu, ta qoj dorën kush ka piti? A se ka piti. Sigur njëri kër i kish provu këtë pivën pa alkohol, kish thonë, si originali ka natë, si pas ka qanë. Janë konë dy pivë drasë. Njëni të prit autobus. Njëni ka prit 500, qetëri 700. Kur vjen 57 që i pin tuti, hajë, që? I pin drumë. Një rast interesant, 3 pivë, e nërë një taksi, i dhënë taksistit, ca pare në qënë, deri në butel, shembull. Thot, ki taksistit, thot, po këshele, thot. Vëllojme të ka të dhejë, thot, ka 5 euro person. Thot, ama thot, tu 4 vetë në qysh. Thot, të vëllohë taksistit, thot, ju 3 vetë kanë. Thot, që ti si dorë me neva. Thot, e kje shëfë që janë të pinë, thot, kush, i dhesh me këto, thot, pra, unë një dorë me juve, thot, 5 euro person, thot, qa që kam shumë. Me mirë, të i 5 euro. Këto hipin të 3 për mas, kur hipin të 3 për mas, ki taksisti thot, këto për një me kanë ndej. Këto si i qova në butel, si i qova në shuk, si i qova në qajel. Këto misoj, me këta, thot s'me ka dhe kiri niqë. Edhe ki taksisti me gojë pja banë. Bam, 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 bam. Thot menëm qëtë i parë, sa mjek qapës. I pari, ja qëtë 5 euro falemderit të lidnera dhe djashtë. I diti ja qëtë 5 euro falemderit të lidnera dhe djashtë. I tretit ja ras shuplak mas qafe, bam! I thot ndokën në diktoj që se ka vakiri dhe. Aja gjumë 5 euro, thot që të nërë vozit ma ka dalë mëre, hajvan, e këtë në amin. E këtë më maki, kur i e drasë. Qashtu, prindi një ditë, shkonte gjalli vetë shkollë edhe profesori qaq i mërdishëm për gjalli këti, të një shkamet ka uzu hanë, gjalli jota di shka është hanë. Dëras është. Shish me dras, dras gjalli jota, shish. S'ka për shkamet forë ma shumë, mush me kuptuhe. Edhe ki prindi, shkonte shpia, po gjalli vetë estu, unë gjënë mas për para. Dhe dhe i që kam tha profesori për ti, që kam tha. Edhe i bia stallit, thot, ti je dras, tak, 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 i bia stallit. I thot të baba, ti ratë deres, ti kush përgjës. Shërë deres be hajvanve. Thot, unë jam tyra. Thot, po hembe Allah shpetone shkele deres ti. Pa. Pas kam pas taj profesor. Sigur kërë javane një profesori matematikës. Beni që unë kam, nëse babi jo t'jep ka 100 euro njaftë. Për një muaj, sa pare i kjeti, as një tentë. Pse do të ishte një fshë matematikën fare, o t'jone matematikën e një, për t'ise një për më dhemë që s'ta jap një dinohe. Qashtu, një nëzanë si shkoni nga zonë që këtë shkërune, i shkon fora gjie, vica gjie. Sa hanin e kena i Dreshavice. E i thamë Dreshavice. Qka dhe më thonë Dreshavice? Dreshavice dhe më thonë drejt që prekazën e vizit e në Dreshavice. Një zanë që shkonë që shtonë, shumë dhe ratë kishë me këtë klasë, nësë të fora, nësë të thene, edhe kur një ditë për ditëve arsimtare ose profesori i thotë ti në zanë, qëmë kam këtë qërë të pse folë kur shpjegojë në mësim. Thot, profesor Gabimi, thot, unë nuk e shtu folë kur shpjegojë të mësim, po ti janë i themi shpjegu kur kesh unë të folë. Thot, po? Thot, që me meqëm të? Thot, si kemi? Thot, unë e ka me si babaj. Babaj e të sërë në eme, thot, që këmërne. Thot, ty që kënë eme, thot, njësoj. No, po. Kur i me shpiti, thot, ka shi musës. Musa, kur i me shpiti, thot, ka shi musës. Ju t'i kërë i më shpitat, me një më halë të një më da, një më halë. E kupton për i ndanësave tjerë, se qëfar nuk në gjitarë, thot ti, filan, thot, me ti dhe profesorin kina më pa ngusht. Thot ngusht, se kime shku në shqip, thot siguron, thot, jo, në gjimja, po, thot provim bashkë me mu që ti kime konë. Thot, ca problem? Thot, dhe ta dish, jam të t'lon provim se ka me t'gjerë. Jam të t'lon provim me t'mënu pak. Thot, pasë në provim me profesor, asë në m'gjerë, thot, se ka me mësu librin për mensh. Thot, të mësën librin për mensh, po thot, s'ka me t'bek mësi veshëme, thot, ka me t'bek fora. Ma si ti ki vota në vitin, fora, në fora ka me t'bek. A, thot, për fora, thot, s'ka forë që se ti. Kur
e gushti, vim provim të dakim su të pofët, ku që anizit, të jo, ku që anizit që. Në thot, me fora ka me shkuj. Thot, ta dish që ka me të nge profesori me një tull, me një cikl. Do të qysh me një tull, fora që shkuj. I e thot në aeroplan. Në aeroplan ka 100 tulla. Një tull bje poshtë, sa tulla kanë me në aeroplan? I thot 99, thot bravo, pyetjen e marrë gjete me sukses. Thot vazhdim pyetjen e tij. Thot qysh i shtin 4 elefanta në fiqe. Kiksa fora e kishtin këtë. Thot 4 elefanta në fiqe ishtin 2 përpara, 2 përmas. Thot bravo. Thot qysh e dikton që elefanta janë në bibliotekë. Thot e shef fiqen e parkuar para bibliotekës. Thot bravo tof. Thot me sa herë e shtin elefantin në frigorifer. Thot me 3 herë e çet frigoriferin, e shtin elefantin në frigoriferin. Thot bravo. Thot me sa herë e shtin gjirafën në frigorifer. Thot me 4 herë e çet frigoriferin, e ndër elefantin, e shtin gjirafën, e mshën frigoriferin. Thot bravo. Thot Noani ban dasën të madhe, edhe i fshin thirr këtë kafshët në dasën. Cila kafshë do thot gjirafa, pse? Thot e kam frigorifer para se thot bravo. Thot një plak kalon pranë një moçali me krokodilla, e han krokodilla. Thot jo, pse? Krokodillat e ndarësën të Luani, profesor. Thot bravo, plaka e kalon me qalin dhe del në tokë dhe vdes. Pse vdes, po që ka ardhë dita, thot po shkakën e ti, thot jo. Thot që ja tulla për në aeroplani ka rande profesorin. Asaj ka tulla, tirahet për provimit, e ja kalon shmirë, faleminderit shumë, edhe një herë, e përshëndes kamerën, se unë jam lullja pranverës, jam kapakit të nxerës, jam qelsi atmosferës, jam stupi karnjerës, unë jashkon kur hasbiteres dhe hasbiterej bashkë kur ka vjeterin, hasbiterej shmek kalam shumë herën, hasbiterej mirë nuk ta në noshin, hasbiterej e po thek me kompeterin, që kesh besin tuaj, vërtit pa të nderin, edhe njëherë e përshëndes Idris Frajerin, faleminderit edhe spikirin. Allah shpërblet të zmin për këta fora të mira. Mirë po një formë pëlqej asve që thave se për atë që se kam vitë gruën 15 vite. Kjo të në thorë se në fshatar nuk shpejtojmë shpejt me njëherë me arre gruën apo me mi. 15 vite bëjmë sabër, Allah e ndëroft edhe shpërblet me të mirat e ti për munin që e dha dhe për freskimin e këti me zhlisë dhe këti të bimi. Atëherë i përshëndesim si përfund me ilahi dhe me një këngë patriotike misht e ri të dashëm tonë, me një këngë patriotike nga vlla jam, Bunjamin Shajan. Mora fjale, mora vargun, mora qarkun, me i thune ka bash legendarit, ti këndoj, adenja sharit, ti këndoj. Ta vjet se shepre kozin dhe le qakon, ta vjet se shedre vitën, ta vjet dhe mikrovitën, ta vjet. Qo patron zot shëmonit dhe bilbila qo ate, po thon lule trastafila qo ate, po thon konga thon dhe trima qo ate. E qo u shpejt mësrit e vari thot në lokja qo se njan, ta flati ti balin koka qo se ti të kërkone tal Kosova ti ade. E mora fjale, mora vargun, mora qarkun, me i thune ka ta të mja sharit, ti këndoj bash legendarit, ti këndoj. E ti them se qaku i ti është vekiria që ka në Kosovë brigjen drini kjo dirije. Ja vladi ti balin trimit, ja
Allahu është përbleft vëllaun ton, ilahistin ton që na gëzoi dhe na dha harin më të mirë me këto ilahi dhe me këto këngë patriotike. Allahu ju shpërbleft edhe juve për sabrin dhe dëgjimin që e bonët me ne, siç ke fillimi vëllezër me fjalën më të mirë dhe më të pastër dhe kënë këshillat nga hoxhallarët më të mirë, atëherë një ashtu pra e mbarojmë këtë manifestim dhe këtë gëzim tonin me fjalën më të mirë, pra fjalën e Allahut xhelle xhelalu, që ftojmë në skenë Hafizin nga Studeniçani, Hafiz Alaudin Kadriu, që të na nderon me disa recitime të ajeteve të Kur'anit familjar. Allahu nderoft. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل الذين يبخلون